Atë Allahu Azza wa Jall ja filloi organi krijesor dhe më i rëndësishëm që lunë rol më të madh, që njeriu e bardh në xhenetin e Allahut, që me ta arrit kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall, e arrin dashurinë e Allahut. Me këtë organ njeriu ka mundësi që të shpëton dëshkimit të Allahut. Me këtë e falemderon Allahun Azza wa Jall është organi i zemrës. Për këtë arsye ibadetet të cilët sillen me robin e Allahut janë tre lloj. Një lloj ibadetet e zemrës, dytë lloj ibadetet e gjuhës dhe treti lloj ibadetet e gjymtyrave. Dhe thot Ibn Qayyim, më obligative dhe më i rëndësishëm, ibadetet më të rëndësishme, më obligative janë ibadetet e zemrës. Edhe pse shumica e njerëzve më pak i kushtojnë rëndësi ibadeteve dhe adhurimeve të zemrës sesa ibadeteve të gjymtyrave. Është një njeriu që ti neglizhon, ti lën pas dore të gjithë llojet e ibadeteve të zemrës, a nuk është ndjenjë që ta lën një ibadet të gjymtyrave. Dhe ka mundësi që të ruhet nga gjithë ndalesat e gjymtyrave, ndërsa ti shkel të gjithë ndalesat e zemrës. Edhe pse tek Allahu Azza wa Jall njeriu vlerësohet sipas zemrës e jo sipas gjymtyrave. Pra të thot Ibn Taymija, nga këtu fillon dhe këtu mbaron. Fillon te zemra dhe mbaron te zemra. Fillon nga fjala e zemrës dhe mbaron deri te vepra e zemrës.